Mirëmbrëma, përshëndetje të shikuesve të nderuar. Mirëmbrëma dhe ju përgëzoj dhe uroj një mbrëmje të këndshme edhe sonte me rapsodinë folklorike, me rapsodë të cilët i kemi ftuar në emisionin ton pra të drejtë për drejt këtu nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës. Pra edhe sonte takohemi në këtë mbrëmje, në këtë shtunë të ngrohtë, ende është e ngrohtë natyrisht dhe ne do të ta bëjmë edhe pak më të ngrohtë sepse kam rapsod këtu nga regioni Mitrovicës. E po sa qesh që këta din edhe me këty, edhe me ra beglave, po për këta pak ma vonë. Si që ju kemi informuar edhe ma heret, emisioni Rapsodia Folklorike është edicion i 5, pra viti i 5, i cili transmitohet me muzikë folklorike. Trevat shqiptaris, pra nga Kosova, nga, edhe nga Shqipëria, kuptohet. Naturisht kemi materiale të cilat ne i sjellim nga tereni, nga odat e juve të cilët ju na ftoni dhe i nga studioja jon, pra. Pos meje musafirve në kamera është Isaku, naturisht, dhe në mix pultin e transmitimit është bashkimi i cili e mundson këtë sinjal ta transmeton në sistemin kablorik të IPKOS, kujtesës dhe të PTK-s, pra edhe PTK-ja është tani në kablin optik të cilin e kanë sjell këto, të cilin i falenderojmë, pra të gjithë stafin e Post Telekomit të Kosovës, të cilët e kanë marrë sinjalin e TV Mitrovicës dhe kanë futur në kablovik që të shohin në krejt teritori i Kosovës. Mos të jaroj ti përshëndes edhe bashkë adetare tanë të cilët mund të shikojnë TV Mitrovicën përmes IP sistemit, pra përmes Diaspora TV, i cili mundëson pra IPTV në të shohin në të botën. Falenderoj bashkëgazetarët në Suedi dhe në Kanadë të cilë më shkruajnë si në Facebook, si në email adresën time elektronike dhe në përgëzojnë për emisionin, shpresoj në tarmen që të shkojmë edhe na me kamerat tona atje dhe të gjirojmë atmosferën e sepse dhe atje ka shumë rapsod, naturisht që ju kanë zemra për mimra qiftelis njerën në Kosovë këto. Pa përshëndetje për gjithë nga miku juaj Nasser Fejzullahu. Përshëndetje dhe për musafirët këto në studion e timet radio-televizionit në Mitrovicës të cilë kanë gjithë kohë dhe naturisht kanë janë trima që kanë orë këto sepse është trimni me kënu drejt për drejt. Apo jo, Rafet? Pro, Rafet Plona është drejtusi ansamblit të valeve Trepqa, mos gabovsha, që është mos ta kom gabu titullin, dhe te ke sjell këto grupin folklorik të ansamblit të në pra, grupin folklorik Trepqa në studion. Përshëndetje, pra, mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjetëm, falënderoj për ftesën, uroj për emisionin. Po, të regon pak ma tepër për ansamblin tonë, ansambli i valdeve. Une kom pas rastin të kohemi në një pak marketing ku ka qenë dhe përzjedhja një fitusit në BAMEX, po kom pasi me dëvërtet ki valtare dhe valtare të mirë, të cilë din me dëvërtet me valzu mirë. Ka qenë pak impresionu se ajo mramje, sepse u takum herën e parë edhe më lau një përshqipje të mirë, sepse të që janë rritë. Të regomi moshat e tyne, qëfar moshe kanë? Po, mosha shpit 30 vjeqarë, deri në moshat 12 vjeqarë. Sa veta i kina në sangullë? Vetë më në qëmë se që jam 25 vjeqarë, dhe me thonë, për me e përvrejë që është jemi gjithë tri. Si ka fillu e kjo? Po së ansamblit valeve, kongë dhe valeve të qytetit Mitrovicës, janë adulli edhe një grupiri të pra. Ansambli kongë dhe valeve i ka rojt, thuja se para 30-40 viteve, se ka qenë si ansambli kongë dhe valeve minatori. Po. Po, regjimi, politika që ka ndodhë atë kohë dhe ndërprerja e Trepqës, kombinatit Trepqa, dhe thonë, ka orderi të mos angazhimit aktivitetit të ansamblit kongë dhe valëve Trepqa. Tash iniciativa ka qene e imja që dy vite kam punu, dhe me thonë, pas përfundimit luftës, pas gjithave këto që ka ndodhën për viti 2000 dhe 1999, nuk patë kërfar iniciativë edhe fillohat të bëjë këtë iniciativë për të rrithë themeloj ansamblin kongë dhe valëve Trepqa. Allen, po,
Do me thonë, betëm emri që ka ndru, pimin atorit ka dalë Trepqa. Po. Kam punu që 2 vite me kit grup. Ti me profesion, na tregon që ka me profesion e kam, jam geolog. Titullin e kam geolog. Dhe ku asionit mas Po, on që 12 vite punoj në kit drejtim, jam pimoshës 12 vjeqare, në ansambli kongë dhe valëve qytetit, tash kam kalu diçka tjetër, duke po edhe këshillat e koreografit të atërshëm Hake Shkrelit, dhe që kam qenë edhe asistenti Hake Shkrelit, dhe me thonë, arti është diçka e shpirtit, nuk është diçka që është që lidhë me blej, me blej. është diçka e shpirtit, dhe mu ka besu këtë detyr, më jëm i knaqëm me këta tri, të shohëm tash suksesin. Du me kalu të një pytje shumë e rëndësishme për ty, e di që ki problemet shumë ta, a ki pare, bur. Më ullëfue. Shumë problem për kim, po du të mi falimdru donatorve, po të shofim tash, e është fillimi tash, fillimi është, ka qenë donator për në dorës në dhëtëm një festival, ka qenë komunë e Mitrovicës, dhe me thonë, apo tash e kim në Tiranë, në 3 dhe 4 në dorë, jemi në festivalin barë komtarë, në cilin bëhet për hirtë 100 vjetorit të pavarësisë Shqipërisë, që është fest për gjithë shqiptarët, edhe atje do të marrim pjesë edhe me këngë edhe me vallë. Nuk ka vetëm fest, unë e them gjithmonë, edhe kam thënë edhe them, nuk ka vetëm e Shqipërisë, po është edhe jonia. Po, e gjithëve. E gjithëve neve është festa. Jo vetëm e Shqipërisë, po edhe Kosovës, e gjithëve. Kosovës, Maqedonisë. Mendoj po preshë ku janë Malizi gjithave. Ashtu. Rafet, unë shpresoj se edhe komunës komuna më në fund të do të shtrinë dorën pak ma shumë me një duqë parë dhe me thonë dje ma punoni se keni prirje. Është një knaqësi dhe për këta udhëheqësa tonë, kur të shonë këtë gjithë këtë rini, që e qojnë një ku, një aktivitet që kanë edhe kanë ku edhe vlera tradicionale, vlerat gjitha këto që i kemi edhe pe kultivojmë, është një gjojë mirë edhe besoj që nga përkrahin. Po, të regom ushtrimit, si valë, si kongë, si ato, ku i bën? I bën e për fusha, apo e ki edhe shqytën shtypin e kulturës Recep Mitrovica? Apo ndo një shkollë? Jo, fusha sportive nuk kemi, se jemi që 2 vite në qendër kulturës, edhe ta shëtu të jemi ka i fëzhvillojmë atë aktivitetin në qendër kulturës. Kemi munges dhe hapsirave që cilët neve nga vyjnë ta shëtutje, se goresht janë hapsire për kostume, do të me lënë kostumografin, po edhe do të me pas në zyre për gjitha mledhit që mbahën, për gjitha aktivitetit që gjitha të lidhën me këtë ansambli në kongë dhe valëve Trepqa. Po, që nga mora në gjartë në mbramjes, kanë fillu me marit SMS-at në celularin tim, për t'ju përgëzuar ka këto që ju njofin, ka dhe njerës që kanë shkruar, shikus që kanë shkruar që nuk ju njofin, por kanë dëshirë pra t'ju njofin sante, pra t'i shofin pra se këta djemët ta posë që din me valzu, din me këndua dhe mira vegleve, apo jo dima. Jënë mjaftë të ri, e andaj është një freski për studijën e televizionin Mitrovicë edhe për gjithë shikusit të rapsodisë folklorike, pra do t'i ndëgjojmë kongë të cilët ta i kam pregaditu sonë të janë gjithësit 14 kongë mëzga bofësha dhe do t'i ndëgjojmë ne sërishun e ti do t'i bisedojmë gjatë rjedhës e emisionit sigurisht edhe pak për se në shpesaj se dikush do t'na bo një zvërë një telefon ajtë se une po ju bohë natë donator edhe po ju një mëj të jesim shpes atë lishikus të ndëruar pra kjo është rapsodia folklorike ndërsa për mundësin për letësimin e emisioneve tona të rapsodia folklorike Mirëzëve
barane. Tri këngë të para të interpretuar nga këta rapsot të rritë, le shikues të nderuar këto drejt për drejt nga studio radio dhe televizionit Mitrovicës, dhe me siguri ju po i lanë mbresa, sepse SMS-at e ju në 044 dhe 049-146-145, këte e tregojnë se ju knaqeni tani këto momente me frekuencat tona që i transmitojmë për mes sistemeve kablovike, satelitit dhe kanaleve toksore. I kemi SMS-in e parë, pra vjen nga Mirazimi dhe Eltoni dhe Eroni, cili na përshëndet neve dhe rapsat e këtu në studio. Mandej kemi përshëndetje nga Ademuka nga Fush Kosova, të cilin e përshëndes një respekt të lartë për të. Halili Strefi, poshtu Besimi nga Braina i përshëndet Shairat në Kosovë.
i Saktër Stena, po ashtu në ka dërguar një SMS përshëndetës. Aslan Dedia ju përshëndet nga zemër ju e në serë dhe këshajrët e kombit, se vetëm kështu ruhet tradita dhe vlerat e kombit të lashtë shqiptar. Ju lumt. Folklori ka rujt shumë njerëz nga qëroditja dhe asimilimi. Ju përshëndet Deli Dedia, ju e stafin e Musafir, po sashesh kushtrim Dedin. Mirëmbrëma, ju përshëndes gjithë stafin e Radio TV Mitrovicës, Aslan Bistrica, me shok të vetë, jeni të mrekullueshëm, përshëndetje nga Blerim Bistrica. Përshëndetje Nasser Fejzullahu, të përshëndes Ali Graboci dhe Luan Zogjani, faleminderit, përshëndetje edhe për juve. Ju urojmë të gjithë juve pra disponim të këndshëm, po duhet të uroj Bacale shpinë e re, pra edhe të gjithë. Kalojmë Milaim Bajgora nga Vushtrija, përshëndet ty Nasser dhe Musafir në studio. Kemi përshëndetje Gjafer Bajgora nga Vushtrija, po ashtu se datë Bistrica përshëndetit shajirate në të Mitrovicë, jeni të mrekullueshëm, ju lumë vetë për para. Vazhdojmë tek trimat e shales, kongën e i Smërnicës, heroi i popullit Mbet Barja në përshëndet. Nipi Anese i përshëndet pra të gjithë juve. Nipi Anese i përshëndet Haji Ademin nga Fush Kosova e Lus, teleshikus të ndërua, mos dërgoni përshëndetje private. Për përshëndetje private është zyrja marketingut ku besimi ju pret atje në zyre të reja, pra në zyre të mrekullueshme të TV Mitrovicës dhe aty mund të uronit përshëndetje sa do një, kështu mu qkush me për përshëndetjeve. Dua ta përshëndes një shoktimin, një përshëndetit veçant për Bujar Pecin nga ona veriore e Mitrovicës, të cilit i uroj lindjen e djalit. Zdi, a e kanë gjitë emrin a jo, po, me gjitha, projkoj, sashko, i bashkanë gjitë emi kacavjerët, urrimit edhe, beqa, si gjithëhere. Shkojmë të përshëndetit nga vlëzit i strefit në përgjithsi, a bënë kongën trimat e shores e Bajgores. Nëser përshëndetit prej Adem Gashin nga Prishtina, Avni Shartona Rashoni, mendova që e ki në gjatë halitin me grëp, jë, o Avni Shartoni, këta jënë bura të mënë dhe kogja burat mirë, kështu jënë burat e shales. Duhen të mund buru me këta, aty në këtë ju vjerani. Adonisa Anita nga Fush Kosova i përshëndesin babgjysh pra gjithë ju prapë me përshëndetje private. O, zotni i ndëruar, mos në që për Bajram të gjithë si, basa Bajram përshëndetje për ty dhe gjithë stafin aty të cilë t'jeni duke na shikuar. Mirë ma nësër, ju përshëndet Abdul Hysi, kalojmë tek Demir Hyseni nga Medvegja, na përshëndet, përshëndetje Nasser dhe shajirët e Kallë në Krejtë, Sharkia dhe Qiftelia s'duhet të pushojnë kur, Fadil Rafuna nga rruga Gjavet Ameti, Prishtin. Besi nga Vushtria, ju përshëndet ty Nasser dhe Musafet, ju përshëndet për gjithë edhe Ali Sharajia, ju përshëndet, falem derit. A tu kanë shqitë specat, bes, me sigurit se po, apo? Kalojmë tek e temi nga gadime, përshëndetje për ty Nasser dhe shajirat në studio, besin nga Vushtria prap në kategorin një SMS, edhe kemi tjerë të ngat Nasser, përshëndet stafin e të më Mitrovicës, si edhe Musafir në studio, Agim Osmani Rapsodi, pra Agim Osmani i Rapsodi javës e kaluar, i cili ka performuar pra për mes valve të dhe Rapsodis folklorike. Besa Adonisa nga Fush Kosova, përshëndet juve gjithë këtu, Nasser përshëndetit, kalojmë të Bilalin në përshëndet, keni përshëndetit nga Sabri Dumnica, veçanti kushtrim Osmanin ju lumt, dhe kjo është SMS i fundi për këtë pjesë të SMS-a të leshikus të ndëruar. Dhe ne do të vazhdojmë edhe me tutje, dhe vazhdojmë me tutje, duke përshëndetur Unesin e vogël nga veriu, një banor i ri e pra në veri. Tani, në oren 15 pa 10, më falni, 10 pa 15, pra ne do të vazhdojmë edhe me tri këngë të tjera dhe natërësht vjen marketingu dhe kështu me rol. Ju qëndroni pra në frekuencave të televizionit në Mitrovicit dhe knaquni pjesim SMS-a nga diasporat të cilët tani është pjesa e dytë SMS-ave pas tri këngëve. Do t'i lexojmë me SMS-at nga diaspora. Ti shikoj.
Thank you.
Ishin në rallë edhe tri kong të tjera të cilat vetë ca i përcollën, pra teleshikus të ndëruar, të cilët ta rapsot të ri, të, pra interpretuan për mesvalve tona të radio dhe televizionit Mitrovicës. Shukri Plona, pra përshëndet familjen si dhe stafin të Mitrovicës në veçan ti, është një përshëndetje për mikun ton Isakun, pra mikun e televizionit Mitrovicës. Shkojmë shpejt e shpejt për disa SMS-a, që të na jepin kohë që dhe vend të një ledzojmë SMS-at pjesës së dytë të emisionit pas marketingut, pas orës 10, pra, ata do të jenë më tepër SMS-a nga diaspora të cilët kanë arritur. Ju lum djema përshëndetje nga Elias Demolli. Faleminderit Bacar Elias, përshëndetje ty dhe gjithë stafin atje në Prishtinë. Përshëndetje ty Nasir Shaira, përshëndetje thotë nga Rafeti Nevzati Kallë Neotrima Kret. Deli Dedia po ashtu na ka përshëndet, Betim Dedia natyrisht ka Dedia në kom. Thotë përshëndetje për grupin, kur do të aftosh Zenin dhe Sinanin, Ramani nga Mazgiti. Raman, jo vetëm Zeni e Sinani, po gjithë sotet janë tëftuar në studion e televizionit Mitrovicës, po sa shresht në emisionin Rapsodia Folklorike pa dorza, pa thirje speciale, apo të gjithë ata të cilë dëshirojnë të jenë musafir në studion e televizionit Mitrovicës, mjafton një telefonat në 044 ose 049-146-145 ose për mes Facebookut apo email adresës time elektronike dhe une do të bëj orarin si kur ata do të vinë për me kënduktu në studion e televizionit Mitrovicës. Oj kërkes shumë e madhe, kam shumë rapsat, ka shumë grupe individ që vinë në studio. Dhe të gjithë do të përfshihen që të vinë këtu, pra dhe të tregojnë vlerat e larta të muzikës folklorike. Përshëndetje nga Selim Krasniqi, prej Ferizat ju lumt, pra gjithë juve në emision. Vlezit, pra vlezit Henci, pra rapsat të cilë kanë qenë disa herë këtu në studio në televizionit Mitrovicës, pra ju përshëndesin dhe ju urojnë gjithë mirat pra në jetë. Kemi përshëndetje tjera. Falni. Kalojmë tek përshëndetja e radhës, tek Shukri e Zona, përshëndesin pra të gjithë juve në studio në televizionit Mitrovicës. Vazhdojmë tek Mesi Bejta nga Ontario e Kanadës na përshëndet. Në urojmë gjithë mirat në jetë, sidomos rapsodëve të cilët janë duke performuar muzikë me vlerat e larta. Përshëndetje Nasir, je krenaria krej Kosovës, përshëndetje Elias Demolli nga Prishtina. Faleminderit Basa Elias, përshëndetje. Bejt Bajra po ashtu na ka përshëndet. Edhe ky është emisioni i fundit për këtë pjesë. Vazhdojmë me marketing dhe së shtu në studio. Nga Gadimja i cili pra na përshëndet, Shukri Hajdari nga Medvegja, Aliu nga Suma, ju vetëm Mitrovica Shaira në studio, po ashtu Besnik Bilavi nga Bukoshi, Muhammed Dedia, Isa nga Lapi, pra na përshëndet, kalojmë tek Gentriti dhe Qerkini, Edona Fat
Tioni, Leon, Aliu, përshëndesin pra gjithë juve në studion e Televizion Mitrovicës. Përshëndetje për Lum Suman, pra Besi nga Bajri, kemi në tutje SMS-a. Leutrim Dedia po ashtu nga ka dërguar një SMS. Përshëndetës Meja nga Sloviva, Slovia. Përshëndetje ka Forcoshat e Vështis. Hajde, qyrim edhe kjo. Mirë ma të më Mitrovica i përshëndet Afrim Gjinovci, Zemra Juknovt, Motra Fatimia Besa, Violeta Vitia, Vlau Toni, përshëndesin Shairat, pra në studion e të Mitrovicës, ndërimi e freskimi nga Vaganica, po ashtu, Qarush Tërlabuqi, Bledion Selmani, kalujem tek Hasan Kësici, pra Hasan Kësici Rapsodi i mirënjohur, pra i Mitrovicës, na përshëndet, Liridon Krasniqi nga Makovci, kalojmë tek përshëndetja tjetër, është e radhës nga kush na vjen. Pra, kemi nga Prizreni, i bukur me Vludini nga Prizreni, me Vludin përshëndetja edhe për juve, na dëgohet nai Shaher Knena, tu kishim falenderu, ose do të vim ne atje të ju që të gjirojmë në për oda të juve të Prizreni, të vjetër Prizreni të bukur, thëmë kështo, naftoni dhe ne atje do të jemi me kamera tona. Përshëndet Gjevdet dhe Valentin Kicina, pra në përshëndet shumë, kalujem është një përësi nga këta, thot dita e shtunë, po në do këtë maja gjatë me padurim për presë ore 21, përshëndet si në Shairat. Faleminderit, Nebi Osmani, përshëndet pra gjithë juve në studion e Televizionit Mitrovicës, Bekim Saraci nga Obiliqi, përshëndet e për këta trima, këta Shaira në knaqen krejt, përshëndet Fitimi nga Drenasi, Isa nga Lopi, mrena mësive këngën e rrugoves natën e mirë, përshëndetin nga Shpresa nga Fushkosova e përshëndet pra të gjithë juve në studion e televizionit Mitrovicës, faleminderit Shpresa, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë mirat, pra nga ka përshëndet Shpresa nga Fushkosova. Hilmi Mehmeti nga Halaboki, nga përshëndet mentorin nga Polaci, faleminderit mentor, përshëndetje edhe për ty dhe këtë Polacin, Revki Bistrica, po ashtu na përshëndet, Shpëtim Miftari, grupin Rapsodik Trepsa në veçantish, Shkodran Dedine, përshëndesin e emër, Qukrije Gjaka, përshëndes gjithë juve në studion e televizionit të Mitrovicës, pra na përshëndet edhe Hajrullahi dhe Bekimi nga Oshlani. Faleminderit për SMS-in, përshëndetit ju Nasere Shaira në përshëndetit e veçant për Besnik Kun dhe Rafetin, Kalën e Krejt, Eles Demoli prap në ka dërguar një SMS. Kalëm tek Sabri Haziri, në përshëndet, në përgëzan për emisionin dhe në uran gjithë mirat pasajgjesht rapsodve të cilët janë musafir në studion e televizionit të Mitrovicës. Një përshëndet e ngrot prap në vjen nga Rugova, pra në përshëndet rapsodi, mirë njohër, Rugovas e anës në ISP, e së thëjnë, Avdil Husi. Faleminderit Avdil, përshëndetje edhe për ty. Hetemi nga Gadimia, kemi... Përshëndeti Muhameti nga Boni i Gjermanisi, përshëndes rapsodet Qerkini nga Laufen, falni këtë amën, nuk po mojë, është i pakuptimshëm, po me si Suedi, po nga Suedia nga përshëndesin, falimderit, e kemi Besi dhe Dedi nga përshëndesin, nga urojnë gjithë mira në jetë, nga Boni Gjermanis, prap keni nga Gjermania një përshëndetje, pra këta ishin gjithë SMS-at në këtë pjesë të emisionit të leshikus të ndëruar. Mos ju marim atë i përko, rapsot dhe dhe t'ja krisim telave të sharkisa dhe qiftelis të knasim i krej. Oh,
prantushes bende vajote Oh,
Negovci jeni më të mirë se ato Shaira. Vazdojmë tek në rapsodet Bekim Bojku, gjithashtu
dhe Bojar Krasniqi na përshëndesin. Ali Sharagjia po ashtu na ka dërguar një SMS përshëndetës, ju lumt jeni më të mirë nga shukrëtarin nga Medvegja. Ju knoft zemra Djelmosha Shaljani, ju përshëndesim familja e Qamil Shabanit nga Dedia, nëse mundi me knu kongën për avni Dedin, zemra ju knoft. Vazhdojmë, keni përshëndetje nga Nexhat Bistrica dhe Skender Hajdari, ju zotrin Nasir dhe rapsodet në studio, zemra ju knoft. Faleminderit zotrin Nexhat, përshëndetje edhe për juve të gjithë. Gjevdet, t'ju përkujtoj se Nexhati, Nexhat Dedia e ka një odë fantastike, më të mirë, duket nuk ka në rajon, apo jo? Shumë është e mirë. Kemi incizu edhe vitin e kaluën për natën e vitit 3, pra rapsodin aty në nodën tine, të cilën falenderoj shumë, Nexhat, faleminderit shumë. Gjevdet Vinarci, përshëndesin Savi muzikor veçanti, përshëndesin në pra Aslanin, Bela Vaganic me Fatmir Dedin, ju përshëndet, ju lumë Shahira. Ka shkojmë tek përshëndesin Shahirat, në knasqë veshja komtare dhe me plisën kry, është shkëllqyër. Thot Sheki. Elbasan Kastrioti, Alban Arbër, Altin, Aslan, pra dhe Tajar Dedia përshëndesin grupin Rapsodik Trepqa, Mirsodin nga Magjera, po ashtu në ka dërguar një SMS, Agjallarit Fete në Bi Dedia, po ashtu në përshëndesin Shkodranin, Fazligo dhe Burimi nga Kutlovsi përshëndesin Musafir Veçanti Besnik Abazin, Ideali Mehmeti, Valtari, Ansobli Këngve dhe Valve Trepqa përshëndesin kolekt e mi, po ashtu edhe stafin e TV Mitrovicës. Ju përshëndesin Flamurin nga Prishtina. Kalojmë tek Mudrenica, po ashtu nga ka dërguar një SMS, Bajram Nuaj nga Strelci, ju përshëndet ju edhe Shahira në studio, faleminderit. Bajram, kemi një përshëndetje veçantë, shumë e veçantë për Prishtinën. Ju përshëndes ju edhe rapsodet pra Abdullohin nga Ontario e Kanadës, faleminderit, përshëndetje për gjithë bashkëdhjetëtarët të cilë nga shikojmë tani për mes IPTV-s apo Diaspora TV të cilët ju mundësojnë pra që të knasin me folklor të Mirfilt nga studio e televizionit Mitrovicës. Kemi një përshëndetje nga Gjevdeti Shoqata Emergjimtarve Kold Danimark. Përshëndetje pra për gjithë bashkëdhjetarët dhe nga Danimarka, dhe kalojmë tek edhe një SMS në ka në arritur, Besniku në përshëndet nga Felvigen e Gjermanis, pra Besnik faleminderit, faleminderit gjithëve juve që dërguat SMS-a dhe na shikoni për mes frekuencave të televizionit Mitrovicës. Në ka metur edhe 22 minuta, duke përfermuar muzikë folklorike drejt për drejt nga studio radio televizion në Mitrovice. E këtë mas mirë të din me bu, këta Djelmosha të ri.
Po, me të vërtet, Mitrovica Lit veçohen në aspekte shumë në art, sidomos shumë çka. Çka ka me bo tash pe nesër drapet e Tiranës? Ka zona kështu traç. Kështu pikë fare për. Sa do munuar se di se ti në ngjatë ski fare, pas fare. Kështu mas fare për të zë këta që na dhan një këta si shkurtrore. Po unë them gjithmonë në sër që arti është diçka shpirtit dhe del dhe natyrshëm kthehet prapë në zemër dhe këtë fuqi e ka vetëm emri që ka emrin folklor, dhe me thonë këtë e ka arti popullor e me emrin folklor. Unë du që në tarmën të në përkrahin në këtë iniciativë të cilën ne kemi bë, bashkarisht me këta tri këtë, lus nga kombinati Trepqa, që pothuaja se jemi iniciator të partë të rikëthimit të ansamblit Kongë dhe Vallëve Trepqa, dhe me thonë, na përkrahin ka ana financimit dhe lus që të tjenë të interesumë si minator, ose si thmitë minatorve të vinë, ose të rikëthejen atë artisat e cilët kanë qenë, lusë të dëvinë se është dera hapër për tëmë. Në është të ideje mirë, jo është pe kombinati Trepqa, se së mundë me Trepqet në atë me shtrydhë maksimumi, dhe ta minaturat mirë dhe në horizontin e 15. Unë jom hi, atë e kom po, atë ishe pashtë me gjithë shka, kështu që unë i lusë gjithë ata që e dojnë artin, me të vërtet ta trit, ka shumë tri në këtë ansambl, Trepqa, ka shumë treja, motra tona, vajza tona, djemë tonë, që ti ndihmojmë në këta hapa, këta trit që kanë fillua, pra në udhëheqjen e Rafet Planes. Për çdo gjë, mund të kontaktoni mua, unë do të kontaktoj Rafetin dhe kështu me radhë, këto shkojnë si zinxhir, sistem. Pra, kështu që bëhet mirë për gjithë neve, edhe për juve të leshikus dhe dëruaj, une ju falim deroj nga zemra për atë që keni bërë sonte, për gjithë shikusit e televizionit Mitrovicës, edhe ata dhurus të rapsodis, folklorit, jeni shumë të ri, ju përgëzoj për mundin edhe naturisht për atë vullnetin e juve. Falim deret edhe njëherë, jeni të mambura kështu në venë, falim deret. Falim deret. Rafet edhe pejte, falim deret shumë. Më shpesoj se shumë shpejt dhe të më përgjigjesh në tesën time, po dalim shalë vla në nara në përfushat e te ta shovjesht e ka në gjyrat bukra dushku edhe gjirojmë vale të mija që mi knosh shqiptart ku dhe që jenë botë. Se ta Mitrovica shijet në krejtë botën, edhe në Japoni, edhe në Kinë, edhe në Afganistan e gjithkën. Ka mu si mu po. Êshtë knaqësi, ne jemi të gatshëm, ko ju jeni të gatshëm. Faleminderit shumë, faleminderit. Tere shikus të ndëruar. Nga unë dhe gjithë stafi televizionit Mitrovica ju dëshiroj shëndet, jetë, dashurni e gjithë shkatë mirat një jetë. U pofshin në emisionit Travës.